Përshëndetje, mister dhe të në. Dhe në videon e sotme, kam vendosur të bëj një bazitën e plash, të se jam në Durrës, të shpia plashit në Durrës. Dhe, të qka special e kësa video, të bëj një board de charcuterie, që është në frëngjisht, është një mix mishrash, djathrash. Që falenderoj shumë, like, share dhe të gjithë komentet e bukura që kam marr. Do me thëmë vërtet shumë për mua, që ju dua shumë mua. Tani do ikim të bëjmë boardin dhe do shkojmë pasaj në plazh kur përëndroj djeli që dhe jetë moment i bukur dhe të filmim. Të tregoj se çfarë bleva në dyqan për të bërë the board de charcuterie. Si që të në frëngjët, frëngjishtët. Njërësit frances, nuk e di si që atë shqip. Atëherë, ka marë djath, ka qkaval, dhe përshut, që do e bëjmë në formë të mdafili, lule. Ka marë bake rolls. Këto nuk e di që janë, ka marë. Bekti, që preferuar të mija. Kjo mund të duket e që diqme, qëfar do bëje speci djegës në charcuterie, po që më përqen shumë që që i mora. Nuk e dija do i vendës, po dhe shumë dhe një shumë. Skittles. Skittles. Kemi, që kisha në shpi, shka që ka valë delje. Shtë salam, nuk e di se gajme. Dhe në ejtë, dhe kemi përstaj të jetë. Dhe kam marrë dhe frut pasioni, rusht të zi, rusht të bardë, pjeshk, një kiwi dhe sigurisht lule për dekor. Kështu që le të njësim për të atikim për charcuterinë tonë. Sigurisht nuk mundja të haroja frizin që kam marrë me shirë mango dhe pjesht. Nuk po e mendoja qa është kjo në më shqip. Dhe do bojmë këtë e pia jonë, sepse nuk pia alkohol. It's a non-alcoholic afternoon. Të një mora dhe dy gotat për të bërë mini koktejlin. Të thonë një pse dy gotat, sepse kam Elsie Dalajin, motrën time, që është me mua sot. Dhe do bëjmë të pasit e bashk. Kështu që do bëj si thom me shiqer këtu. Kështu që do pres limonin dhe do e nuk e di si thom sa haj lyej dhe e lyej. Se e presim në një tavull sepse maj mamasita nuk ka bler. Okej, i preme dhe limonin. Të një do prem një fetë, limoni, tjetër. Kemi dhe muzika në sfond. E kemi DJ në sfond. Dhe okej, spotit e përra, okej. Okej, tani do bëjmë tani, okej, do lagim gotën. Gotat, më sakt. Me limon, që të nëngjitet qiqeri. Dhe pesë që është okej. Kota të bëmë. Tani do hedhim qiqerin tu, që të lujem kota. Dhe unë kam. Në përpër të bëkshu. Ja dhe rezultati. Po të kisha pak kolorus, apo ngjyrus, dhe kisha bërë me ngjyra, por nuk kemi qyshe. Edhe i bardhi është i bukur. Punuar nga unë. Okej. Tani, sa po u mundova të bëja një si tip luje, së bukurim, me prosciutto, të mundohëm, pa e prishu.
të fail, okay? Sepse nuk bëhet kështu. Tani do vendosim bake rolls. Po avi të hap. Edhe që do i vendos këtu. Mendojmë që i pjesë të plota, sepse edhe të zishtë të plotë. Do vendosim dhe pak koktej. Voilà! Charcuterie është gati, mendoj. Është shumë e bukur, më pëlqen. Verore. Dhe stil francez. Dhe my freeze, please. Që më shkon në rrugët e banjës. Tani jam në plazh. Ja ku kemi. Ku shijoj perëndimin e diellit. Krenca! Këtu jemi në plazh, ka shumë zhurmë, por që është kësa super ka dalë. Shafë në kemi. Ka më buku se sa të shijoj të edatë në perëndimin e diellit. Dhe me të rajtë e mija të shishme. Doja u përshiloja shumë njerëzve, vinë këtu, me shëqërinë, me familjen, vetëm, dhe vetëm bëhet kjo, se të është të shumë e bukur me përëndimin e djelit që është i mahnitëshëm, dhe unë që jam e mahnitëshme që të këtu, të është tje shumë qësi dhe relax, dhe në qofë se do në të kalosh ko vetëm ose një po të bukur, ja u përshiloja që të një këtu. Dhe meni pësa gjëra që i vini shumë letë në dyqanë, Skittles, gjërat të kata, fruta, fërshut, salam, djatha, bake rolls, kiwi, dhe thjesht i bom një mix të qita, dhe kjo është tradita franceze të bërit charcuterie.